një trend I ri po bën bujë në New York dhe quhet Food Dinner Experience. Është një dark në një kod veshje të veçantë, ku të ftuarit ulen krejt si shlakuriç në tryezë dhe janë të panjohur me njëri tjetrin. Prezantuesja e kësaj darke është modelja dhe artistja Charlie N. Max. Me një kosto prej $88 dhe me miratim para prak, të ftuarit ulen në tavolinë me të panjohur të tjerë dhe për një farë kohe, duke shijuar një menu vegane, ata zhvishen nga çdo tabu. Max tregon se ka disa arsye pse njerëzit dalin lakuriç në këtë darkë. Si pasaj, disa prej tyre duan që të ndijen më të lidhur me trupin e tyre, të tjerët duan të krijojnë miqësi të papenguara. Darkueset janë kryesisht gra, por nuk përjashtohen as meshkujt. Çdo Dark Feud Experience ka një temë për shembull vetë dashuri ose muze. Darka e fundit në New York u fokusua në ciklin menstrual. Në fillim ishte vetëm e ftesë, por ndërsa u përhap lajmi në mediat sociale, darkat u shtuan nga e gjithë bota.